Nga Zallbastari ku përuroi urën e re, kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj ironizoi opozitën, që paraditen e të hënës protestoi përpara bashkisë. Ku shikoj ata që djegin goma, që ka 8 muaj që spaguin ujin, që spaguin dritat, që spaguin taksat, dhe ku shikoj që familje modeste në Zallbastar nuk mungojnë një ditë, aq sa është kontributi, aq sa është taksa e vogël. Sepse kështu funksionon. Secili duhet kontribuoj dhe pastaj me këtë kontribut bashkia duhet i shpërndajë që të ketë mirëqenie kudo. Po të ulërasësh më të madhe, thua poshtë taksat, ndërkohë që taksat janë modeste dhe paguhen 100% Zallbastar. Dhe të dalësh si gjel aty, mbi pleh, edhe të kesh 8 muaj që spaguon ujë, drita e taksa, ky është turpi i madh. Me urën e re, Zallbastari afrohet me Tiranën. Distanca shkurtohet me 15 minuta, ndërsa kryetari i bashkisë premtoi të tjera investime. Nuk do presim zgjedhjet e tjera për të bërë inaugurime, ne çfarë është për të bërë, çfarë është fjalë për të mbajtur, çfarë është punë për të kryer, do ta kryejm kur është momenti i duhur, edhe kur është koha e duhur. Besoj që tani që kemi kaluar dhe projektin e rrugës së Vilzës, le të themi që është le të themi lidhja e fundit që ka nevojë Zallbastari, do jemi në një situatë shumë më të mirë nga ana logjistike për të lidhë gjitha lagjet. Gjithmonë më shumë njerëz që shohin Tiranën ose thuaj po kërkojnë pronë në fshat, po dalin pension në fshat, po i kalojnë le të themi vitet e pleqërisë tyre në fshat. Kështu që është vetëm çështje kohe që dhe Zallbastari të përfitojë nga ato të mira materiale të Tiranës. Transformimi i infrastrukturës të Veliaj do të cilë zhvillimin ekonomik të zonës, ndërsa ftoi banorët e Zallbastarit ta promovojnë atë.